Título de criador da Gazeta Social e da Estado News, é perdizme informativa, botou-se partia a Lëvizja Shqipëria e Re. É martë 2 korik 2013, mendimi pozitiv, si ti jemi në rjedhën e kohës. Rasim Kurti, përmbarusi, më prishi shtëpim, përfundova në rrugë. Në faqen 2 në rubrikën mendimi pozitiv, hapni 2 erdhë për gjërat e reja. Në faqen 3 mund të lexoni mbirotën e mundimit. Në faqen 4 në rubrikën drejtësi dhe solidaritet, Rasim Kurti, përmbaruesi më prishi shtëpinë, përfundova në rrugë. Në faqen 5 në rubrikën drejtësi dhe solidaritet, E Krosi, si përmarjet private në kanë zaptuar hapësirat publike. Në faqen 6 në rubrikën kuriozitete, Macet vrasin, një tjetër shkrim në këtë faqe, Reta Argenta. Në faqen 7 në rubrikën Turqia, Stambol, OSBE diskuton për terrorizmin dhe aktet kibernetike. Turqia lobon për Olimpiadën 2020. Në faqen 8 në rubrikën drejtësi dhe zhvillim, Gjermanët rizbulojnë bukuritë mahnitëse të Alpeve të Shqipërisë. USAID dhe 15 bashki promovojnë produktet që kursejnë energji. Ishin këto titujt kryesor të gazetës 77 News.